fluturin kemi gjetë 16, pusin që ka pas 38 metre, pusin që ka pas 36 metre janë gjetë 6 kufoma. Dikun ka ora 5, tërhiqen populata, mirën për forzave sërbe, qohën drejtim Kaçanikët një pjesë drejtim të Ferizajt, së do mos burrat e më shumë të djemë të ri janë qu, janë majtë për 4-5 dit ati në stacion policor Ferizajt, gratë janë qu në shpit kulturës dhe fëmijët ati, kush ka pas familjar janë shkuna për familjet vete, e kanë liru me morë. Ndërsa, dikun ka ora 5:50 minuta, ne kemi dëgju një detonim të fort, edhe me ata pushojt gjithë shka. Dhe ashtu kemi vazhdu, dhe unë kam qenë veti treti që kam shpëtu me një pjesë të fshatit, kështu që jemi bo bashkë mandej me pjesën tjetër, dikun 13 persona që kemi mbejnë të fshat, rrësysht kanë qenë 3, krejt në atë kosha kemi mujtë me bojnë, a kemi mujtë me bojnë identifikimin e kufumave, kemi darë këtu se pasi se zhurma, identifikimi është bojnë krejt në bastë robave, pasi që na kishmi kalu kod gjatë bashkë me ta, edhe ta është i njëfshmi edhe në bastë robave, kur kemi darë në këtë vendi këtu ku jemi, ta është vendi qëtë shullon, pasi që detonimi nërë në këtë pjesë, edhe kemi arë këtu ka qenë të merë. Që kemi po? Na kemi po këtu, pikëspori, na kemi po robat e tine, kemi po drojnët të cilët janë thyj, pasi që këtë pusët ka qenë të rëthume me drojnë dhe me gozhda, po e kuptonë të ashtë ato rëthimi që është bo me gozhda, kemi po që janë tërhek ato drojnët, janë maltretu, janë rase, kemi gjithë gozhda që kanë qenë të gullera, dhe më thonë, pjesë trupit, kemi po këto pjesë trupit që kanë qenë të shkapaderdhura, dhe më thonë, përshak detonimit kanë qenë në aerë, edhe kështu nga përdrojnë të vjerura. Kemi po roba me gjakosëra edhe gjithë shka. Dhe me thonë, me një farfurën të ka qenë të meri. Qëtu, kur ka fillu zhvërimi i tyre në 7:99, na qëtu i kemi gjithë 16, pusin që ka pas 38 metre, pusin që ka pas 36 metre janë gjithë 6 kufoma. Dhe me thonë, prej marsit? Prej marsit në 7:00. Në 7:00 ka ndonë dhe zhvërimi? Pas për fundimit të luftës, na bashkëmi kërkesat vazhdushme në organizatat të ndryshme, unë miku asaj kohëk, tu ta për të cëllë këta, se arke gjdo dhe ditë në dytë këtu, edhe unë gjishmi bashkë me këta naltë, edhe erdhen për fundim që na nuk mujmë me hapë këtë barrez masive. Arsia atyne ka qenë se tereni është i fështirë, kostoja është shumë e lartë edhe nuk ja blenë për mu ha barreze masive. Kjo ka qenë një arsjetim, për mu ka qenë një arsjetim i kotë, se na mas përgjigjës se na dhanë ata, na vendosim që edhe funi edhe vetë të nxjerrim kufomat, mirë po, duke unë jam mirë njohës dhe falimderues organizatës UNACER-it dhe një udhëheqës për sektorin e Ferizajt, që është qujtë Mercedes Rosa Koni Vajs, edhe aja e morë përsi për tha unë dhe t'i gjojnë ekipën që miret me zhvarimin, dhe me thonë me pasrimin e pusëve, tha dhe në qovë se ato pranojnë, dhe me thonë ishte shpresa e fundit që këto të nxirën në mënirë kështu të regullë. Kur imi bo bashkë mas ditëve, na kemi orë për fundim që na sporit dolmi të shqyqojmë se qka kote veni. Edhe këtu kemi hasë në roba, këtu kemi hasë në qëto sene që i të regova pak ma herët, edhe në basë të robave, na kemi morë për shemull, dikush ka morë, se që për të zoj edhe e to, një dorëzën e vlajtë, dikush ka pasë për shemull kapelën, dikush këpucën, dikush një robë, në basë të atërinë e kemi gjithë, e kemi ditë sakë se kush janë, dhe ku se janë të vrarë në gjatë ase kohë. Pa një të ndi, dhe më thonë janë vrarë tre persona, e për të cova rasin e Zymerit që është gjujnë mesin populatës, i drisku që i nxirën nga populata vritet në oborën e shtëpisë limanit, njëtën shpi vritet edhe Vesel Vlashi, edhe i digjet shpia, kufoma tiri ka qenë e karbonizume. Mas identifikimin nga venin gjarjes, nga kemi vazhdu dhe me thonë me varosjen e atyri tre persona, mirë për mungesa ushqimit edhe personave, njerëzve për fizik, për me nëndimu, na vetëm formalisht e kemi vërros në oborën e gjamiës, dhe me thonë, na ka shku, dhe me thonë, 3 ditë, 3 netë të i vërros, kështu që me një farfjale, na kemi po të mejarin e ati vidinve.